Atëherë, jepet pika P me koordinata x dhe y, të gjendet në cilin kuadrat ndodhet kjo pikë. Do të thënë, në kuadratin e parë, të dytë, të tretë apo të katërt. Kemi sintaksën bazë të gjuhës C++. Dhe brenda klapave gjarpërushe, unë të shkruaj kodin nisi. Deklaroj variablat x dhe y që janë të tipit integer, të plot. Me anë të coutit po jap një mesazh në ekran që personi të kuptoj. Atëherë jep x-in. C-in x-in, po fus x-in nga tastiera. Të njëjtën gjë bëj edhe për y-in. Jep y-in. Po jap C-in y-in. Pra të shkruaj nga tastiera. Po nis me kushtet. Në qoftë se x-i është më i madh se 0, ai mund të jetë në kuadratin e parë ose të katërt. Kush e përcakton në cilin kuadrat është? E përcakton y-ni. Nëse y-ni është më i madh se 0, ai ndodhet në kuadratin e parë. Përndryshe, në qoftë se x-i nuk është më i madh se 0, por është pra else, nuk është më i madh se 0, por është më i vogël se 0, i bie të jetë në kuadratin e katërt. Okay. Pra në kuadratin e katërt. Mbyll klapën gjarpërushe dhe kam mbaruar punën për x më të madh se 0. Else do thotë që x është më i vogël se 0. Nis tani pyes. Kur x është më i vogël se 0, është në kuadratin e dytë dhe të tretë. Nëse y-ni është më i madh se 0, ai ndodhet në kuadratin e dytë. Pra, me anë të coutit unë po afishoj pika P ndodhet në kuadratin e dytë. Else, përndryshe do thotë që y-ni është më i vogël se 0. Atëherë, i bie që të jenë të dyja edhe x dhe y të jenë negativ. Atëherë ndodhet në kuadratin e tretë. Mbyll klapën gjarpërushe.